Gjinit, Gjergji Gjini, pra, ndërsa ka bërë tentativë për qetësimin e marrëdhënieve mes familjeve Reçi dhe Gjini që kanë prodhuar deri në këtë momente atentate dhe viktima. Në komunikim të drejtë për drejtë për të gjitha detajet kemi gazetarin Sokol Dema. Sokol, cilat janë zhvillimet më të fundit dhe mbi të gjitha sa pajtues ka qenë ky takim mes familjeve Reçi dhe Gjini? Po bes, në fakt ka qenë një tentativë që kleri katolik ka bërë në lidhje me këtë ngjarje e cila ka ndodhur rreth 2 muaj më parë në Tiranë, por që siç duket nuk ka qenë e suksesshme. Report TV ka arritur të mësojë se në familjen Gjini, pra pikërisht tek jati i Preng Gjinit, Gjergji Gjini, është paraqitur një përfaqësues i klerit katolik i cili ka kërkuar që të ketë një ndërhyrje për pajtimin mes gjaqeve midis dy familjeve, Gjini dhe Reçi. Megjithatë, nga burimet tona, të cilat ne kanë konfirmuar, është diskutuar, por asgjë nuk është pranuar. Zoti Gjini, pra Gjergji Gjini, është habitur nga kjo vizit, duke u shprehur se nuk kishte asnjë konflikt me familjen Reçi dhe në këtë mënyrë nuk kishte se çfarë të pajtohej mes tyre. Dhe siç duket, kjo tentativë e klerit katolik ka përfunduar pa një sukses konkret, pasi nga familja Gjini nuk është pranuar asnjë fakt që ka patur konflikte, jo vetëm në këtë të fundit në datën 15 shtator ku u bë tentativa e një atentati për ekzekutimin fizik të Preng Gjinit, por edhe të ngjarjeve të mëhershme. Nga ana ligjore patjetër që nuk është arritur që të vërtetohet në mënyrë konkrete çfarë ka ndodhur dhe nëse me të vërtet janë antarët familjes Reçi ata të cilët kanë bërë atë tentativë për ekzekutimin fizik përmes atentatit me shpërthim në datën 15 shtator të Preng Gjinit. Megjithatë, gjithçka çfarë përflitet jo vetëm në zonën e Rrëshenit, por edhe më gjerë, është se është bërë nga ana e pjestarve të familjes Reçi. Gjithsesi, kjo tentativë që është bërë nga ana e klerit katolik ka përfunduar pa sukses. Ajo çfarë mund të përmendim për këto momente është që ka dhe vjen të ketë hetime nga ana e prokurorisë të Tiranës në lidhje me tentativën për ekzekutimin fizik të shpërtimit të datës 15 shtator, ndërkohë deri në këto momente që flasim, të vetmet materiale dhe të vetmet provat të cilat janë nga ana e prokurorisë dhe që disponohen janë që duket se ka patur një person i cili është larguar me shpejtësi me një automjet pa targa. Janë të vetmet këto prova të cilat kanë arritur që të fokusohen edhe nga kamerat e sigurisë. Ndërkohë, për sa i përket vetë Preng Gjinit, 51 vjeçari i cili është transportuar për në Turqi për një mjekim më të specializuar, ne kemi mësuar që ai është kryer disa janë kryer disa operacione për rimëkëmbjen dhe për kujdesin shëndetësor të tij dhe më konkretisht ndërhyrjet kanë qenë në sy dhe siç duket ka shkuar drejt rikuperimit. Burimet tona na kanë saktuar që pritet që brenda pak ditëve të rikthehet në Shqipëri. Mirë Sokol, faleminderit për informacionet që përcollën në lidhje me këtë ngjarje. Sigurisht detajet i gjeni në çdo kohë tek shqiptarja.com. Do ta lëm pas edhe këtë zhvillim për të folur për informacione dhe zhvillime që na vijnë nga politika.